Edi Rama në fjalën e tij, përveç se mbrojti veten në të gjitha mënyrat, duke përdor administratën, duke përdor rolin dhe misionin e saj në një shtet, duke përdor edhe ndershmërinë dhe dinjitetin e saj. Edi Rama sulmoi në mënyrën më të verbër drejtësinë, institucionin e akuzës dhe gjithçka vërtitej rreth tij personalisht, i vetëdijshëm se është tashmë në rreth të kuq. Mashtroi në mënyrën më të paskrupullt. U tha shqiptarëve se ministrat, zëvendëskryeministrat apo kryeministrat në Gjermani japin dorëheqjen si detyrim moral. Por kjo nuk ndodh në vende të tjera. Ndodh vetëm në shtetin ligjor të avancuar dhe të konsoliduar të Gjermanisë. Një mashtrim me bisht. Jo larg, por në vitin nga viti 2009 në vitin 2013, në Shqipëri kanë dorëzuar imunitetin, kanë dhënë dorëheqje zëvendëskryeministër, ministër, është heq imuniteti për disa imunitarë të tjerë. Ky mendon se të tjerët vuajnë nga amnezia. Edi Rama në ekspozenë e tij bëri mbrojtjen, avokatinë e AKSHI-t. Siç e vutë re, i gjithë fjalimi i tij përqendrohej tek integriteti i lartë i Mirlindës së AKSHI-t dhe si prova për këtë integritet paraqiste se ajo banon në një në një pallat me qera dhe se nuk din t'i japë makinës. Qesharake. Në fakt, Linda nuk është gjë tjetër vetëm prestanome e Lindës tjetër, e gjysmës më të mirë të Edi Ramës. Edi Rama e ka shumë të qartë se kopshti privat kishte një kopshtar dhe ky është Edi Rama. E ka shumë të qartë se në dosjet e prokurorisë, kopshtarja private e këtij kopshti është Linda Rama. Ndaj dhe ai i sfazuar u përpoq të përdorë çdo lloj argumenti absurd për të akuzuar prokurorinë për veprimet që ka ndërmarrë. Për Edi Ramën, antikorrupsioni Kur cenohet ai dhe rrethi i tij është më i rrezikshëm se vetë korrupsioni. Për Edi Ramën, integrimi europian nuk mund për shkak të integrimit europian, lufta kundër korrupsionit është një herezi, po jo një kusht vendimtar për këtë proces. Për Edi Ramën, reforma në drejtësi duhet të pësojë ndryshime të thella, të shumanshme, në mënyrë që t'i përshtatet kontrollit të tij mbi këtë reformë. Të dashur miq, sot në të njëjtën kohë kur ai fliste në Parlamentin Europian, parlamentarë të nderuar kishin një seancë debati për Shqipërinë, në të cilën u deklaruar se krimi dhe korrupsioni në Shqipëri ka kapur nivelet më të larta të pushtetit dhe për secilin prej jush është e qartë se nivelet më të larta të pushtetit janë Edi Rama, Belinda Balluku dhe kukulla e tyre në presidencë Harambegaj. Në Parlamentin Europian në të njëjtën kohë u kërkua në mënyrë të prerë heqja e imunitetit dhe dalja dhe dhënia e drejtësisë Lubi Ballukut. U kërkuan kushtëzime të forta për Shqipërinë në procesin e integrimit. dhe heqja përfundimisht dorë nga amandamentet dhe ligjet me të cilat Edi Rama don të mbrojë veten e tij, familjen e tij, bashkëpunëtorët e tij. Pra, ky kryetar i organizatës kriminale, sot vendosi veten në pallatin presidencial në bangon e akuzës dhe mëkatarët e tij 83 mandatet e krimit i kishte vendosur rreth tij tek fliste, tek mbante mbrojtjen ndaj vetes, familjes dhe njerëzve të tij më të afërt nga drejtësia. Të dashur qytetarë dhe qytetare, ka vetëm një zgjidhje. Zgjidhja jeni ju, është guximi juaj, është vendosmëria juaj, është trimëria juaj në një betejë, në një mision historik për të shpëtuar Shqipërinë nga kjo organizatë kriminale që po e rrënon atë çdo ditë e më shumë. E shtuna, në ora 6, është dita juaj, është dita e qytetarëve të Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë, dita e goditjes më të rëndë të narkoregjimit dhe kreut të tij Edi Rama.